Strukturat e komisariatit të policisë ka vaj në zbatim të planit të masave me qëllim për ballimin e situatave që mund të krijohen nga zjarret, gjatë sezonit veror 2023 kanë ushtruar kontroll të vazhdueshëm në territor me qëllim parandalimin e zjarreve. Si rezultati kontrolleve është evidentuar një rast i zjarrvënies për të cilin është arrestuar në flagrant shtetasi me inicialet GSH, 60 vjeç panues në Rogozhin. Ky shtetas dyshohet se ka ndezur zjarr në tokën e tij për të djegur mbeturinat, por zjarri ka dalë jashtë kontrollit dhe përpasoi janë përhapur flakët e tij duke djegur një sipërfaqe të konsiderueshme me pemë. Materialet i kaluan prokurorisë.